Mirë sa kohemi me Klan Kosovës. Këtë të hënë, po e fillojmë brenda, duke shpresuar që javën do ta vazhdojmë jashtë në skenën tonë verore, ku kemi filluar që një javë bëjmë transmitimin e emisionit veror. Natyrisht Moti Lig na ka prishur punët e këtij edicioni, cilin e kemi planifikuar që jetë veror, ashtu siç kemi filluar një javë më përpara. Do të flasim këtë pasdite për një organizim shumë veror, është yoga në Obor, që organizohet nga Brikem Bunjako, e cila na sjell më shumë informacione për personat që mund të marrin pjesë. Si të ndojmë në disa teknika të jogës të cilat ju mund t'i praktikoni në shtëpin tuaj për t'u relaksuar dhe për të mësuar stile të frymarjes të cilat do t'ju ndimojnë jo vetëm t'a relaksoni trupin, por edhe mendjen. Pas pak e bëjmë këtë pjesën e intervistës, por në fillim, unë juftoj të ndiqni këtë përmbledhje të shkurtër me anë të cilës ju informoheni për kronikat që ishin e sonte me ne. Si u prit koncerti Filharmonisë së Kosovës në Kino Lumbardi. Cilat janë eksperiencat e Uta Ibrahimit dhe Tendi Sherpa në ngjitjen e Everestit. Si është krijuar liçeni toksik i kekut. Pas ditëm po e fillojmë me eksperiencën e Uta Ibrahimit, e cila ka kohë që është kthyer nga maja më e lartë e botës Everest. Udhëtimin e saj ajo e kryu duke u shoqëruar nga Tendi Sherpa, një rindër pjesëtarët e komunitetit Sherpa, të cilët i ndihmojnë dhjetra e qindra vizitorëve që dëshirojnë të bëjnë ngjitjen në majën më të lartë të botës. Uta pati një eksperiencë për herë të parë, por Tendi Sherpa kishte bërë për 5 herë radhas ngjitjen në këtë maje, dhe të dy së bashku në kronikën që sjell Milot Hasimia na rëfejnë më shumë për udhëtimin e tyre. Të prekësh majën më të lartë në botë nuk është e lehtë. Pak njerëz marrin këtë rrugë të vështirë. Lartësim prej 8000 metrave. Shumë njerëz e kanë synuar, shumë kanë mbetur aty për gjithmonë për të mos u kthyer fare. Ndërsa të tjerët për të shënuar vetë histori. Një e tillë është edhe Uta Ibrahimi, e cila konsiderohet si femra e parë shqiptare që preku majën e Everestit. Pransaj ishte edhe një njeri i rritur në ato anë. Sot ai është në Kosovë. Being a Sherpa, sometimes people understood that they are strong people to carry things in the mountain, but this is not the right truth, because the Sherpa is name of the ethnic group in the Himalaya who lives on the highland. So these people are strong, and the Sherpa is the family name, not the strong fighters. Tendi Sherpa e ka ngjitur për disa herë majën Everestit dhe ishte lider i dy ekspeditave historike shqiptare, asaj të vitit 2012 dhe 2017, që së fundi ishte Uta Ibrahimi. Definitely every time I go to the top I feel good because I love to climb. Altogether I was on Everest expedition 5 times. Për Utën, thotë se është një femër e fort. Of course, I also had lots of other strong female climbers before, but she was even more stronger than the other one I had before, because we train and we prepare very well. Sot të dy alpinistët kanë vendosur të ngjiten në gurin e plakës. Diçka e lehtë për ta po pësoj. Tendi Sherpa, me cilin jem gjitë në Everest. Si në South Hall për frynë. Qëto atje në Everest, që shto fryke? Ka arë Tendi për një vizit në Kosovë dhe në Shqipëri. Edhe ideja e vizitës tina është me i bo një rrugë të ngjitjes në Sharën, Gjakovë, bashkë me klubin e Pashtrikut, Gjakovës. E sot kena arë këtu të guri plakës, me bo një ngjitje për veti, edhe një të kohë këna dashtë, këna ftu njerës për marë me bo një fatë trajnimi, po që shpëshijet njerës jenë të punu,
s'kan mujt me arë, po e kena një shoqe tonën, Kristina, që dakar. Që kjo është ideja, te ndi ka menet në Kosovë një 15 ditë. Kena me vizitu disa venet Kosovës, normalisht Bjeshk, dhe më ndaj kena me shku në festival të ngjitjes në festival Alpin Fest në Valbonë. How did you, can I just see? Are you sure about this? Eksperienca e saj në Everest nuk mund të përshkruhet në pak minuta. 3 muaj qëndrim, 3 muaj eksperienca dhe emocionet e ndryshme. Vështirësit janë kryesisht që ato i shëndetësore që trupi shumë nuk është i adaptu në lartësi në mungesë të oksigenit edhe që ato janë pak të papritura që mundën me të ndodhë. Fatmirësisht nuk kom pas vështirësi. Normalisht ka pas momente ku jam një ma adopt, ka pas momente ku jam mërzit, po ka pas momente kur ka ra guri, po ato krejt kalohen, kur e ki qëllimin për para, një qëllim që nuk ka të bëj ma veç me ty si njeri, po ka të bëj me venin tënë, me kombin, edhe që ajo të manë, shumë tjep energji. A ki pas momente kur ke thonë, pëllo këtë farë punë po këthejma? Unë e kom tentu dy herë mund gjitë. Herën e parë ka pas shumë erë. Ndikon maj e ka 180 km era e fort. Edhe nao ka dash me zbrit. Kur kom këthy poshtë, e kom pas vishë një dytë pushëm. Qa jo kon një moment që kom thonë, nashta s'kom e mujtë mu për mbledh prap. Me mbledh energji edhe me bo dhe një herë mas një dite. Mirë po e kom pas një dytë pushëm. Okej! Okay. E kum pas një ditë pushim edhe manej, ketë kjo më ka jo mush me një zhi, kom hongër, kom pushu edhe manej jo mis prap. Qa ju ko një farë momenti që jo ju më tut, po kom menu që diçka nashta ader mu i mu dozhu, po tash edhe ma herët kër e ki një qëllim për para vetës, një qëllim që ashtë madh, me që flamurin e venit edhe të kombit, ta në ajo tjep shumë, t'jep shumë energji edhe motiv edhe ma shumë e vazhdo. Uta Ibrahimi është alpiniste dhe guide malore, pjesë e shoqatës Dajti nga Tirana dhe e shoqatës Pashtriku nga Gjakova. Uta Ibrahimi, një vajzë që ka ndjekur ëndrat e saj, ka lënë punën e saj në një zyre marketingu për të përcjellur jetën e saj në përngjitje malore, jo vetëm për të ndjekur dëshirën e saj, por edhe për të mësuar të tjerët nëse jeni të interesuar mund të bashkan gjitni gjitjeve të muajeve të ndryshme bashkë me Uta Ibrahimin, e cila po bën edhe tour guide për të interesuarit. Dhe Nisla, ne qëndrojmë tek sporti, por kthehemi te diçka shumë më relaksuese, më pak sfiduese se sa hiking. Flasim për jogën dhe një lloj klase të rejtë e cila do të filloj të mbahet në Prishtinë taman për sezonin e verës, yoga në Obor nga Brikem Bunjaku e cila është në studion tonë, na flet më shumë për këtë organizimin. Mirë se erdhe Brikena. Mirë se vjen. Fatkeqësisht jemi brenda sepse yoga në Obor ne dëshiruam që edhe jashtë jemi në Obor ti praktikojmë disa poza të jogës, por jemi edhe brenda edhe i praktikojmë më vonë. Do të bartesh në Obor nëse sërish koha nuk është kundër teje. Shpresojmë. Do t'jetë një organizim shumë i lezetshëm, kur fillon dhe çfarë lloj yoga mbahet në Obor? Po kryesisht kjo organizim ka me qenë diçka e lirë për njerëzit që dojnë me mbajt jashtë në barë. Mbahet në Sëndër, që është një kafene lezeqme në afër menzë studentve, edhe është një vend i ri, ka në borën shumë mirë mrapa, edhe unë me Agnesën pronare në vendit e patëm i denë që me mbajt diçka shumë relaksuse, po si që po duket pak ka dalë jashtë kontrolit, edhe pëse se kemi reklamu shumë, po ka me qenë kryesisht relaksuse, se përshkak verës kemi mundu me qenë
me relaksu vetën, për shkak të nxehtit edhe ngritet pak temperatura, mundemi me shkaktu ma shumë dëm me lëvizje ma tronda, kështu që kryesisht kemi mu marrë me ata që mu flat ditë pra pak gjatë verës, me shiju atmosferën, me shiju barin, me shiju ajrin pak ma të freskt, edhe kështu. Do tjetë pas diteve, po, pas dite, pikrush kur freskohet pak, krejt koha dhe fillojnë aktivitetet. Jo, aktualisht jeni në studio, por do të dilni, do të zhvendosen jashtë. Vazhdojnë ritmi njëtë me ata që kanë qenë për para, apo ushtrimet ndryshojnë dhe janë më të nga dalshme këtu jashtë? Për shkak se kjo ka me qenë nivellit ndryshme, se une në studion time i kam të ndoha me nivellit që më shambull beginner, ata që më pak ma të avancume dhe ata që janë ma të avancume që buen yoga me mu që një vjet e gjysëm për afërsisht. Në këtu kemi me qenë gjitha grupet së bashku, edhe plus tjerë që janë të interesu me ardhë. Kemi me pas nivellet ndryshme të shkasive të personave, dhe se cili prej ty ne din se qka mundet me bo dhe qka është mirë për ta, ose qka nuk mundet me bo, varsësht prej limitimeve ty, kufizimeve ty në fizike. Yoga ka kohë që nuk është termi rinë në Kosovë, yoga njëhet tashpë në Kosovë, ka shumë praktikus dhe ka shumë mësuse kryesisht të jogës. Ashtë edhe një mësus? E një, unë nuk për një, sepse gati gjitha që një janë mësuse të jogës. Por me gjitha të një pjesë shikuse mund posa di se cilat janë përfitimet kryesore nga yoga dhe pse duhet vinë në një aktivitet të tilë, sidomos ditë vetë verës, është knatësia pa tjetër që janë obor, po qka përfitojnë nga ushtrimet që bëjnë të ju? Po kryesisht yoga, përfitimet e jogës nuk janë vetëm ma fizike, po janë edhe emocionale edhe mendore. Shumë njerëz gjatë verës përfitojnë prej jogës, për shkak se gjatë verës kemi marë pak ma shumë me frymarrje. Edhe frymarrja, jo vetëm një yoga, po edhe unë punoj si psikologe, edhe gjatë punësime, sigur psikologe, përdori shumë me njerëzit që kanë problem me angth, me stres, me çështje ndryshme. Edhe ajri, frymarrja kam në ndihmu pak mu relaksu, mu një ma mirë, mas një ditë e stresushme, mas një ditë e nxehtë, edhe qysh me përdor frymarrjen me u fresku pak gjatë ditës kur fillon me na kap vapa edhe me na ullë energjia, me na nxon gjumi, qysh me u rienergjizu pak. Edhe mu relaksu, ndoshta se pjesa e relaksit pas një ditë të stresit është shumë e rëndësishme. Një pjesë e shikuese mund të jenë te ju, po jo të gjithë, unë do doja të demonstrojmë diçka për ata që do të jenë në shtëpitë e tyre, në oborët e tyre gjatë kësaj vere dhe të praktikojnë. Kemi këto yoga mats ose shtrojat e jogës të ulemi, të praktikojmë diçka për shikuesit tonë. Është shumë interesant me i mësu frymarrjet, ndoshta sepse është shumë lehtë me i praktiku në shtëpinë e tyre, po zbatheme sepse në yoga është një princip që t'jeni zbathur, madje as fatikat nuk janë shumë të mira për yoga. Po. Okej. Po i marrim bllokat. Po, është ma lehtë, a? Ma lehtë. Dhe po ullë me qëto. Okej. Unë e po i kthena ka te që me mpa. E ju jeni instruktorja. Unë jemi instruktorja. Po më duhemi praktiku ato që do shta dhe shikusit tonë mujnë me mësu në shpite të tëre. Shumë shpejt, që ka kemi bërë tash është diçka që quhet pranayama. Pranayama në yoga është sistem filozofik edhe i ka 8 gjymtyr ose 8 limbs. Pranayama edhe asanas janë i treti edhe i katërti. Asanas janë pozitat e ndryshmet jogës edhe pranayama është frymarrja. Prana në sanskrit do të thotë fuqia e jetës, life force, dërsa yama është kontrollimi. Edhe përmes kontrollimit frymarrjes, kemi fillu edhe me kontrolu nivellin, me ullë nivellin e stresit, me ullë për shambull angthen, edhe me mu rifresku edhe me u aktivizu pak ma shumë gjatë ditës. Oke, qësh mundën edhe shikusit tonë, shtëpe me praktiku një frymarrje pa gabime. Kështë se është që sharua këtë të gjithë tonë, ne dimi marë frym. Edhe kjo është shumë interesant, se frymarrja është një sen që i vetëmi sistem që bëjmë me vedi edhe pa vedije. Do të thotë vjen prej sistemit autonom që na automatikisht marrim fryme dhe lirojmë frymën. Po, para se me fillu, hajte fillojmë një test. Merë frymë. Oke, qa po vrenë të vetja? Për djema shumë së mua, këmë për njëmi. Që ka ndodhë shumë shpesht e na në botën përëndimore është se kur marrim frymë kështë.
e fusim diafragmën rana. Po në të vërtet yoga është e kundër ta. Se nëse paramendon, si kur një balon e ki në barkë, e paramendojnë që është një balon këto, edhe kur marrin frymë, logikisht balonit hapet e nuk shtypet. E na që ka po bojmë, kur po marrin frymë, për shtypim diafragmën rana. Dhe po fillojmë mas pari edhe pëndojmë frymarrin 3-part breathing ose 3 pjesëre, që është abdomeni, diafragma, që në mushknit edhe gjoksi edhe klavikula në altë. Që ka ndodhë, si pas shkenstareve, në zakonisht e përdorin vetëm 30% kapacitetit mushknive, edhe kjo shumë shpesht edhe qëndirit e stresi, truri e merë porosin se jemi ke përjetojmë një panik, një atak paniku, edhe në fillojmë me marë frima shkurt, fillojnë angthi, fillojnë këto tjera, kështu që prana jema në ndihmanë kontrolim këti sensacionin trupin tonë. Sa një parë që bojmë, e marrim një dore qesim të abdomeni, të barku, të diafragma, e dyta qesim të gjoksi. Ta shkur marrim frym, mundohemi me liru barkun, me hap barkun, me ajt, edhe gjoksin, edhe klavikulat. Edhe kër e lirojmë ajrin, shkojmë e lirojmë. Si kur valj, mas pari marrim frym, edhe e lirojmë, ka dalë. Për sa me praktiku një gjithë tila, ka se të shirojnë me praktiku në shtëpi, dhe sa shpesh në shta gjithë ditë, gjithë domronje, për sa shpesh mundën me vrejt ndo një ndryshim në organizmin e tyre? Mundën shme vrejt me një herë, aty për aty nëse e bom për shambull 6 herë, edhe e manë për shambull 3-3-3, do të të merë frym dërin 3, e mush barkën, merë frym dërin 3, mush gjoksin, merë frym dërin 3, mush klavikullin, mande e liron 3-3-3, të ndihmon kjo në qëtësim edhe stabilizim, se verës në angritë temperatura trupit, edhe për me ullë temperaturën e trupit mundemi me përdore dhe frimarjen në këtë aspekt. Zot, njëna për këty në është kjo, ku fokusohemi edhe i majmë ose durët njën bark ose njën gjoks ose të dyat në bark, edhe prej tashtë këmë thonë frimarje me diafragmë, po këmë thonë frimarje me bark, edhe paramnojnë që i kemi një balon në bark, edhe mbyllim sytë, edhe lirojmë stomakun, e lirojmë muskojt, edhe marrim frymë, e hapim, edhe shkojmë në altë, edhe lirojmë, e lirojmë. Edhe këta kemi vrejtë mandi edhe vetë, se kur fillon me liru, edhe me fut mrena barkun, me liru me marë frym, edhe me fut mrena, kemi pa që mandi kemi një edhe muskujt e barkut, abdomenit, se përdor ajrin, përdor muskujt e abdomenit me kontrolu diafragmën, kur me liru, edhe kur me shtyp. A për bojna 2 rounds? Ok. Hajde. Marrën frym. Në shta shikus mund me na përcjela ta që në të interesun. Po, dhe shikus mund me na përcjel, po. Marrën frym, e lirojnë barkon. Shumë relaksu. Shumë është relaksu, dhe momentin që e bën këta edhe është, kjo është shumë e mirë nëse mund është për ata persona që kam problemi majtë lotus pose, gjojtë, ose është e mirë edhe në karikë, të thëtë në punë, momentin që ndihemi se kemi stres, në ka vapa, ose punan zëngjumi, mundemi munal, mi bo 6 runda, të thëtë 6 her frimarje, 6 her e marrin frim, 6 her e lirojmë, edhe mandej ndihemi pak ma shumë të energjohë, ma shumë energjit. Me të mbushur me energji për branda. Kjo është një prej teknikave të frimarjes, ka bësoj kjo teknikat. Ka shumë, masa ne që mundemi me i mësoni edhe në oborin ku do t'jeni duke ligjeruar. Do t'a mësosh edhe në i post një shka tjetër, për shumë mësë shumë të ankesa dë gjoj, sepse shikusit nga shkruaj në faqën tonë, kanë ankesa me problemet shpinës dhe shpesh nga se gjerojnë që ta kemi dikë i cili jep këshila për problemet me shpinë. Ka në i post dhe cila relaxon shumë në zyre, ose ku do që e që nuk duhet shumë më mund, realisht nuk duhet me shku me ushtru në një palestër, po është nga pak duke bërë zdo dit ta relaxon dhimbjen. Unë një që më pëlqen shumë karikë kër jemi, për shumë ullë. A këthejame? Hajde këthejemi pak. Këthejame në karikë edhe ta spikujem këto.
është shumë e mirë se zakonisht problemi pse e kemi na me shpinë është pjesa e poshtë me kurrizit. Muskujt aty nuk janë edhe qaq të janë pak të ngurt. Edhe çka mundemi të bëjmë është nëse mundohemi me majtë shpinën drejt, marrim frym edhe ngrihim gjunin nalt. Edhe mundohemi me prek gjoksin me gju. Edhe po e hapim gjoksin. Okay. Edhe lirojmë. Nuk është shumë vështirë, po sa ma shumë që ushtrojmë këta, qaq ma shumë na lirohet kuku, qaq ma shumë na lirohet pjesa e poshtë me shpinës, po edhe na ndihmon shpina, boshti kurrizor me u ngrit pak ma nalt. Se shumë shpesh na qka është një fenomen tash, është teknik që i thojnë do të qafa e në kompjuter, edhe kur mundohemi na me nejt drejt, zakonisht e vrejnë vetën shkon poshtë, kur mundosh drejtu ngritësh nalt me kra. Po shumë shpesh, para se mu ngrit nalt me kra, mirë është me pru vëmendjen të pjesa ku i kemi eshrat që ullemi në eshra, të sitting bones, edhe më mundu me ngrit prej poshtet. Dhe sot në vend që mu ngrit nalt me kra, edhe ma ndejna mbetim i kështu. Mu ngrit prej poshtë, do të të krati relaksojmë, i mbajmë kështu, po drejtojmë prej poshtë, drejtojmë prej kuka, prej kor, edhe nalt. Po kjo është një ushtrim që mu shumë më pëlqen. Tjetër që ka mundën njerëzit me bo në tavolin, është nëse mundën, mundën me qitë këtu nalt, nëse së mundën e qesin këtu poshtë, është shumë e mirë me i hapë kukat anash edhe kjo ndihman. Edhe për qafë, po duhur me qenë shumë praktike para kompjuterit. Po, një që e bojmë verës zakonisht, verës preferohet me bo pozita që pak ma relaksuse se sa tjerat, sepse pra përshkak temperaturës nalë, përshkak të djelit, të plokështis, mundemi me ngrit nga temperaturën edhe mundemi nështë edhe me kolabu ose me ndodhë që ka ma kjaq. Që ka mund pëlqan me bo verës është shumë me hapë gjoksin, do të të me bo ushtrime që janë me hapje gjoksit. Një për këtyre është nëse i hapim, i qojmë durt nalë, i qesim anash, edhe veç shkojmë rapa, dhe të hapim gjoksin edhe shkojmë, këta zakonisht dëshme buën komë. Me ungrit. Ungrit në komë. Tjetra është camel pose, ose ustrasana, ku bim ullemi prapë në tokë me gjoj, edhe prapë e hapim gjoksin, po tjetra që më pëlqenë mas shumë të mua edhe gjithve është shavasana, ose relaxation pose, ku shtrihemi në tokë, edhe rrim aty edhe e bim fokusin të frymarrja, e bim fokusin të mendja, të trupi, edhe veç e skenojmë trupin se qka po ndodhë qatë ditë, që shka ndiku dita neve, që shka ndiku java neve, edhe qka po dojmë me arrit javën tjetër. E sa zgjasin klasat, sa të zgjasin këto në bërë? Kjo në bërë, për shkak se kame pas pak, ma shumë njerëzi kame qenë një orë e gjysë, po zakonisht preferohet me zgjatë një orë, një orë e 15 minuta. Me cilë fokusin, në krejt të trupi, edhe me ndu pak për trupin, edhe me po andështa cila është pjesa me cilën ti nuk ndihesh rahat, cila pjesë, si mundësh me ndihmu kësaj pjese, edhe me u bo një mënyrë mjeku i trupit tënë, sepse nuk e kuptoj që shumë persona e rashë shumë të zënë, sa që nuk e mendojnë heqë se qka aktualisht, qka po kërkon trupi i tyre, prej tyre. Edhe kjo që ka ndodhë shumë shpesh është nuk kemi kohë, asë nuk dim e hupim ata, po është shumë mirë ajo që gjatë verës, po sa qërështë përshkak prapo këthena temperaturat e nalta, po është shumë e rëndësi, sepse nëse na nuk e fillojmë me skenu trupin tonë qdo ditë, me pasët që ka po ndodhë, që ka po ku jemi, edhe që shka ndikun dita, se një sena që e harojmë shumë shpesh është se mendja jo ndikon shumë gjendjen e trupit tonë, shumë shpesh për shambull, kur na koqitës shpina, kur na ngurtësot shpina, është përshkak nga i stresit që ka ndodhë gjatë ditës, edhe për ata. Edhe për këtar si e ndodhin problemet të tila. Do tjetë një organizim verorë në cilin ju mund të merë një pjesë, ne po ju sjelim vazhdimisht organizimet të ndryshme verorë, edhe po ju sjelim mundime nga vendin, ku mund t'i kaloni ditët e verës, në qofë se gjatë saj periude do t'i kaloni në Kosovë, do t'i jeni kretë kohën në Kosovë, atër edhe yoga në oborë është një aktivitet shumë i lezit që më fantastik për të gjitha dhe që dëshirojnë të fokusohen të këmendja dhe trupi i tyre. Për ma shumë informacione mund t'a kontaktoni vetë Brikenin e cilin
cila edhe gjendet në rrjetet sociale, edhe eventi komplet është i postuar gati në krejt faqet, besoj. Po, është në faqen time. Është në faqen e Brikenës, faleminderit shumë Brikena, këshilla shumë të thjeshta, të cilat besoj që ata që do të jenë në klasat të tua mund t'i praktikojnë në shtëpinë e tyre. Nuk e di nëse e kemi Adea Grezda, do të jetë pas pak për të na folur më shumë për ndryshimet e motit në Kosovë, të cilat po ndodhin. Kemi pasur vap shumë të bëna dhe gjatë javës e kaluar, ndërkaq sot jemi kthyer me shi. Ajo do të jetë atje, por lidhemi vetëm pas reklamave që do t'i kemi shkurt. Jemi së bashku edhe një herë, kemi fillu një sëri të lidhjeve të drejtë për drejtë atë cilat po i kemi në emisionin tonë të tituluar Pasditja në, kësa herë jemi Pasditja në Departamentin Meteorologjik të Agjensionit të Navigacionit Aeror, prej nga atja Adea Grezda në lajmërohet dhe na flet më shumë për ndryshimet e temperaturave gjatë këtyre ditve edhe për ditët e ardhme. Adea na tregon më shumë se çka po ndodh me temperaturat në vendin tonë dhe çka do të ndodhë më tutje. Përshëndetje, një omza fillimisht po besoj që dhe ju jeni zhvendos brenda objektit të Klan Kosovës nga ky mot i vrënët që kemi pas këto dy ditë. Unë gjendem përkasisht këtu jashtë kullës aeroportit, ky objekt i cili brenda ndodhet departamenti meteorologjik i agjensisë navigacionit aeror. Të kujtojmë se dje, ndoshta moti tek ne nuk ishte edhe aq i mirë, kemi pas rreshtje të shiut ku diku deri në 27 gradë Celsius ka qenë ajo më e ulta dhe të rikujtojmë që ka pas ndoshta një ndryshim 8 madh kohës ku të premtën ka qenë diku 36 maksimalja, po për ma shumë informacione me na tregu se pse ka ndodhë kjo ndryshim i kohës e kemi tëftuar menagjerin e departamentit meteorologjik zotrin Sherif Gosalci. Zotri Sherif Gosalci, mirëserdhët në Pasditë. Mirë se ju gjetëm. Do shta fillimisht pse ndodhi kjo ndryshim ka si madh, ka drastik? Po, fillimisht theksojmë se ka qenë një valje të nxehtit, i cili qysh javën e kaluar pa të kapluar Evropën perëndimore. Dhe pastaj gradualisht është shtri drejt Evropës qendrore dhe Evropës juglindore, gjithsesi nga dishullit ballkanik. Tashmë temperaturat kanë qenë dikun rreth 36.4 gradë që është shënuar si duket në Prizren. Tek ne këtu në Agjencinë e Shërbimeve të Navigacionit Aeror temperatura ka shënuar 35.0 gradë ditën e premte, ashtu siç e potencuat. Ndërsa kjo freski që ka ardhur me masat aerore veriore apo polare, si shprehemi ne meteorologët, ka sjellur freskin, do të thotë sot kemi pasur maksimalin prej 21 gradë, do të thotë një ndryshim drastik, jashtëzakonisht një freski e mirë së ardhur. Dikun kem pasur në stacionin ton këtu në aeroport rreth 15 litra reshje dhe vende nuk përjashtohet që sasia reshjeve ka qenë shumë më e madhe, sepse kem pasur rrebeshje të shiut asociuar edhe me bubullima. Okej, ndoshta si kome qenë, a kome pasë ndryshem këto ditë të motit? Po, gjatë prej se filluat këtë intervistim me mua, fjallën ndryshim, jashtëzakonisht e kemi përdorë. Në fakt, edhe në prononcimet tona në mas mediat e tjera, kemi përmend që ndryshimet klimatike në fakt janë duke ndodhur, dhe Kosova nuk mund përjashtohet, apo regioni që në rrëthon nga këto ndryshime. Është me vlerë të theksohet për spektatorët që ndryshimet klimatike asociohen me ngjarje meteorologjike. Apo në jargonin meteorologjik ndërkombëtar meteorological events, ashtu quhet. Çka nuk kupton? Nuk kupton që periudha të caktuara me thatësira, pastaj periudha të caktuara me reshje të dendra, ju kujtohet viti 2014 kur në region, vendet e Ballkanit, Bosnjë Hercegovinë dhe Tefqinët tonë vetëm gjatë muajit prill ka pasur vërshime të hatashme që përpos që ka pasur pasoja në njerëz, po ashtu edhe në pasuritë e qytetarëve. Pastaj kemi situata me breshër, kur masia e breshërit është jashtëzakonisht më e madhe se sa në normat mesatare dhe kjo përshkakton të lashe të qytetarët dhe normalisht që
përhapja e teknologjisë informative ka bërë vetën. Tani më se cili qytetar ka mundësi të informohet se çka është duke ndodhur përgjatë tërë globit, jo vetëm në Kosovë apo në Evropë. Dhe kjo paksa ka rritur shqetësimin. Mos harrojmë që si faktor kyç i këtyre ndryshimi klimatike është edhe ngritja e temperaturës mesatare në nivel global. Zyrtarisht e konfirmuar nga Organizata Botërore e Meteorologjisë, vitin e kaluar kemi pasur dikun 0.9 grad mbi mesatarën e mëparshme, që nënkupton tash edhe me një energji shtesë që pasohet veç sa po shihen. Kishim muajin janar që kishim një acar jashtëzakonisht dikun 31 ditë me temperatura negative, me një mesatare prej -6.7, e pa ndodhur ndonjëherë në Kosovë pas luftës, sepse po flasëm për periudhën prej kur ne ke marrë në këtë agjenci kompetencat dhe kur funksionojmë. Pastaj kem pasur një periudhë shkurt dhe mars një mot të qëndrushëm, kryesisht të thatë, ndërsa muaj maj, prill, maj, pat ndodhit me borë, do të një borë të vonshme që ka pasur edhe pasoja në sferën e agrokulturës, dhe muaj qershor me rreshje të shumta, me bubullima, mirë po edhe me ato temperaturat që ju theksut. E përmenda që ne kemi shvëtuar, kemi qenë mirë, sepse vendet e rajonit, gjithsesi në Serbi dhe vendet e tjera, temperatura ka tejkalu 40 shkallëshin. Ishim dëshmitar që ditën e premte në Athinë kishim një temperaturë prej 48 gradë, ndërsa një anomali tjetër që është shënuar, ndoshta temperatura më e lartë e matur gjatë javës kaluar është shënuar prej 54 gradë Celsius në Iran. Dhe to janë anomali që i ndërlidha me ndryshimet klimatike. Zotri Sherif, ndoshta kjo ngritje, zbritje temperaturave është bërë probleme edhe për fluturimet këto në aeroport? Jo, fatmirësisht temperaturat e ulta janë të mirëse ardhura për fluturaket, për kushtet e pistës. Ne jemi këtu vazhdimisht vigilant. Ne nuk mund të ndalojmë ngjarjet, ndodhi që i përmenda më herët, po është shumë e rëndësishme ne ato t'i parashohim, t'i paralajmërojmë dhe t'i njoftojmë me kohë kompanitë të ndryshme, do të gjithsesi përmes kullës ajrore pilotët. Ky është edhe misioni jonë, do të. Në shtatë deri në shtator, cilat kanë me qenë temperaturat, a kanë me qenë në alta, kur po dhe e presim temperaturat e nxehta? Po, statistikat tona që i posedojmë, na tregojnë që kryesisht muaj gusht mundet me qenë me temperatura mesatare, sepse tek ne vazhdimisht bëhet ai komplikimi mes maksimales dhe temperaturës mesatare. Statistikat tona na thonë që mesatarisht 14 ditë, në muajin gusht mund të kemi temperatura mbi 30 gradë, që regjistrojmë mbi 30 gradë, kështu që zakonisht muaj gusht edhe njihet si muaj më i nxehtë. Gjatë ditëve në vazhdim do të ketë një ngritje.